Vrasja 65 vjeçarit Leklek Gjonaj një ditë më parë në emanatit të Lezhës rikthen vëmendjen tek gjakmarrja. Misionari i pajtimit të gjaçeve Pjetër Gjoka thotë se dy familjet nuk ishin pajtuar pavarësisht përpjekjeve. Tani disa media thonë që ka qenë pajtuar, ka qenë bërë kështu, jo, nuk është vërtet. Ne kemi ndërhyrë ato mundësi që kemi pas masi nuk kishte palë që ne mund të komunikoshim gjatë dhe me përgjësi. Fëmijët ishin vegjël. Bashkëshortja viktimës 2009-ës, bashkëshortja provatit, edhe ajo u vetvra. Dhe nuk kishim se si edhe se me ke të komunikonim, por sa kemi mundur me njerëzit e afërt, kushrit, provatit, që janë një fis i madh, dhe me njerëz të afërt të kësaj familje, ne jemi përpjek që të ulim gjakrat dhe nuk e kemi prit. Ndonë se fqin me njëri tjetrin, pas vrasjes e babait të 17 vjeçarit Florian Përvathi, dy familjet nuk kanë pasur përplasje, por Pjetër Gjoka thotë se shkak për gjakmarrjen është drejtësia munguar. Bilezon edhe një intervista të kam thënë edhe ma përpara, një intervista që kam dhënë, që organet e drejtësisë deri tani kanë qenë pjesë e këtij fenomeni. Ai tjetri bën vrasjen, dënohet 4-5 vjet. Dhe për 2-3 vjet, për një vit, e shef aty i lirë, që paktën ndeshkimin nga shteti, nga ligji, do ta marrë maksimalisht. Dhe kjo ka ndikuar pastaj që të ngrihen gjakrat, nxehen gjakrat nga pala e viktimës, për të marrë hak kur shteti së të delë zotë, kur shteti talët me këte fenomen, organet e drejtësisë pra, sigurisht janë pjesë skeqës. Lezhë u trëndit para ditën e së hënës nga një krim për gjakmarrje. 17 vjeçari Florian Përvathi vrav me armë zjarri Leklek Gjonajn, pasi vëllai i këtij të fundit i kishte vrar baban në vitin 2009.